Fatura e energjisë elektrike për muajnë qërshori ka kushtuar 21 milion euro korporatës elektroenergjitike shqiptare. Qmimet e energjisë gjatë javës o fundit kanë kërcuar si në tregun vendas dhe në bursën ndërkomtare, duke u rritur me 50% krasuar me javët e para të këti muaj. Kesh ka blerë në një tender të fundit 14.900 MW energji elektrike, me një qmi mesatar për 335 euro për MW. Përsa si të njashme në javët e tjera, korporata ka paguar një qmi mesatar për 225 euro për MW. Qmimet e energjis në tre gjendër komtare janë rritur për shkak të kërkesës së lartë dhe ullisë së prodhimit nga hidron centralet, ndërsa pasigurit janë në rritje për muajt korit dhe gusht. Aktualisht Shqipria ka një rezerv i drikja prej 1.100 gigavator e mjaftueshme për të furnizuar me energji vendim për 2 muaj. Energi elektrike që po prodhojt për konsumësh për shëndruar të hidron centrali komani dhe vaut të dejes, ndërsa fjerza po përdoret për të ruajt ur sasitu në kaskad. Nivelli ujtë në fjerz ka rritur në 289 metra, a për mesatares shumë vjeqare të kësaj periude. Kish ka përdoru këtë mua instrumentin për optimizimin e energjis elektrike, duke e blerë lirë në një rast energjin dhe shqitur më pas shtrend. Nga kjo operacion ka fituar 185.000 euro.